Me 14 vota pro, 1 kundër dhe 1 abstenim, majoranca ka miratuar në Komisionin e Ligjeve raportin për ngritjen e një komisioni hetimor me qëllim shkarkimin e presidentit Ilir Meta. Në përfundim të mbledhjes, kreu i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja deklaroi: "Vendosim t'i propozojmë Kuvendit të Shqipërisë ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për të hetuar shkeljet e kushtetutës nga ana e presidentit të Republikës. E bashkoj votën time dhe juftoj që këtë raport të Komisionit të Ligjeve t'ia propozojmë Kuvendit për ngritjen e një komisioni hetimor parlamentar për të hetuar të gjitha këto shkelje të natyrës kushtetuese. Nëse ky komision hetimor do të konstatojë nëse në të gjithë veprimtarinë e presidentit ka shkelje të rënd të kushtetutës, ti propozojmë Kuvendit shkarkimin e presidentit të Republikës Tamanja. I vetmi antar i komisionit të ligjeve që votoi kundër ngritjes së komisionit hetimor për presidentin ishte Adriati Kalimadhi. Komisioni kishte ftuar për të dëgjuar presidentin Ilir Meta, por ky fundit kërkoi që të shprehej në datën 10 maj për shkak të kohës së pamjaftueshme për mbrojtjen dhe për shkak se nuk mund të anulonte agjendën e takimeve të datës 6 maj, por sigurisht që kjo ishte e pavërtet. Pasi Meta ka zgjedhur datën 10 jo pa qëllim. Kjo e fundit është dita kombëtare e drejtësisë shqiptare, ndaj dhe presidenti kërkon të ironizoj. 49 deputetë të Kuvendit të Shqipërisë përpiluan një raport ku kërkuan nisjen e procedurës për shkarkimin e presidentit. 9 maj është data e fundit kur Kuvendi mund të ngrejë komision hetimor, pasi ligji përcakton që nuk mund të ngrihen komisione 4 muaj para mbarimit të afatit të parlamentit. Nesër pritet të mbahet seanca e Kuvendit ku pritet të votohet lidhur me ngritjen e komisionit hetimor për kreun e shtetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.